Unë jam Big Kick dhe kjo është intervista ime 60 sekondë që për prive. A ke shok të vërtet? Shumë. Sa? Diku të 10. Në cilën ditë që ndjeje më i gjumëtur i kësaj bote? Mbas intervistës tek Johnny Black. Të mendimi yt për Noizin sot? Respekte. Po të vlen të oferta, do bëheshe sot pjesë OTR? Jo. Fobia jote më e madhe? Filmat horror. Kush ishin ata me të cilët u përleshën në protest? Nuk i njoh se, edhe sipas dot se ikën vrap. Një gjë që s'e ke provu deri sot dhe që nuk duhet lësh pa e bër. Akoma as ditë jap makinën. Një gjë ilegale që e bën? Asnjë gjë. Respekte për polici. A e ke menduar ndonjëherë që të largohesh nga Shqipëria? Vallai Kosovën pëlqej pak më shumë. Një shprehje keqe jotja? Shaj. Nëse do ta kishe vetëm një ushqim për gjithë jetën, cila do ishte zgjidhja jote? Hamburger. Cila do ishte puna jote mbas rikrimit botës? Armbërës. Vrata më e mirë që ke marrë? Studio, nga familje. Pika jote e dobët? Mamaja. Cili reper shqiptar është më i mirë se ti? MC Kresha. Po të humbisje pesh, a do ndërroje në ofkën artistike? Lil Kik. Mardhënja e fundit seksuale? Stop.